Një 21 vjeçar është denoncuar i zhdukur prej 10 ditësh nga familia e tij. Policia është vënë në lëvizje për shkak se familia ka një histori të gjatë akmarrje me një familje tjetër, si pasojë së cilës disa persona kanë humbur jetën. Një 21 vjeçar nga Burreli është denoncuar i zhdukur nga nëna e tij. Bëhet fjalë për Klevis Leshin nga fshati Rukaj me banim në Kamës së Tiranës. Lajmi konfirmohet për News 24 nga burime zyrtare të policisë dhe prokurorisë së Matit, të cilat thanë se kanë çelur një hetim për rastin. Nëna e të riut ju drejtua policisë 10 ditë më parë dhe deklaroi se kishte humbur çdo kontakt me të birin. Ajo ka ngritur dyshime se djali mund të jetë vrarë, për shkak të një hasmërie që familja Leshi ka me familjen Hoxha nga Shefëni. Klevis Leshi ndërkohë ishte në kërkim nga policia pasi kishte kanosur për të vrarë një person. Sipas nënës, ai kishte shkuar në Burrel ditën që në gjykatë do të zhvillohej një seancë kundër tij dhe ajo i ka kërkuar të dorëzohet. Por ai nuk ka pranuar dhe pasi u ndan së bashku, gruaja tha se nuk ka asnjë dieni për vendodhjen e të birit. Të kontaktuar nga News 24, zyrtar të policisë thanë se kanë dyshime se familja mund të ketë bërë denoncim të rem, me qëllim që djalit i fshihej drejtësisë. Por News 24 ka mësuar se familja Leshi ka një sag të gjatë gjakmarrje që ka shkaktuar disa viktima dhe të zhdukur. Për këtë shkak edhe pse në sekret të plot, prokuroria po heton edhe në zhdukjen e të riut për motive gjakmarrje. Saga e gjakmarrjes e ka zanafillën në Britaninë e Madhe ku në prill të vitit 2012, atje u vra dhe më pas u dogj në makinë Afrim Hoxha. Për këtë ngjarje u dënua me burgim të përjetshëm Arben Leshi, ku shërimet e riun që denoncohet i zhdukur. Një vit pas krimit rënditës në Angli në pyllin e Pukës vritet Xhavit Leshi, baba i Klevisit. Tre vite më vonë në derën e shtëpisë në Rukaj, ekzekutohet Hajreddin Leshi, vëllai i Xhavitit, ndërsa u zhduk pa lënë gjurmë Artan Leshi. Edhe pse dyshimet janë që pjesëtarët e fisit Leshi janë vrarë zhdukur për motive gjakmarrje, deri më tani nuk ka asnjë të dyshuar për krimet e rënda. Fatbardha Leshi, nëna e 21 vjeçarit të zhdukur në Burrel, ka folur për News 24, ajo tregon se djali i saj ka dalë për kafe me shokët para ditën e 5 gushtit dhe që nga ajo datë i ka humbur kontaktet me të. Nëna dyshon se djali është dorëzuar hasmit dhe thotë se policia është bërë palë me këtë të fundit. Pas lajmit të transmetuar në News 24 për zhdukjen e 21 vjeçarit Klevis Leshi në rrethana misterioze para ditën e 5 gushtit në Burrel, nëna e tij Fatbardha Leshi tregon se hera e fundit që ka parë të birin ishte rreth 10 ditë më parë dhe që atëherë nuk ka asnjë kontakt me të. Për shkak të hasmërisë që familja Leshi ka me familjen e Ali Hoxhës nga Shtjefni, mamaja e 21 vjeçarit dyshon se shokët e tij e kanë çuar tek hasmi. Djali im ka dalë në orën 1 nga shtëpia. Është nisur me ka pi një kafe që është pa nga të gjithë të lokali. Aty ka gjani rrethëku me shoqërinë e vetë. Në orën 3, djali ka humur çdo lidhje edhe çdo kontakt me të gjithë edhe telefoni e është fik. Është zhduk në rrethana misterioze. Unë dyshoj që djali im ja është morë nga shoqëri e vetë dhe është dërzuar ke dore hasëm. Ne kene hasëm Ali Hoxhën nga Shtjefni dhe me banim në Mamurës. Fatbardha Leshi thot se ka kërkuar informacion nga policia për zhdukjen e djalit të saj, por deri më tani nuk ka marrë asnjë përgjigje. Kam prit 8 ditë nuk u mor asnjë përgjigje nga policia e Burrelit dhe nga gjykata e Burrelit. Familja Leshi ka një histori të gjatë gjakmarrje që ka shkaktuar disa viktima dhe të zhdukur. Këto ngjarje sipas Fatbardha Leshit e kanë piknisjen që kur janë bërë hasë me familjen e Ali Hoxhës. Qysh në vitin 2013 vra burrime 30 tetor 2013-s. Në 2017-ën është vra Kunati. Në 2017-ën 6 muaj mrapa është duk djali Kunati 40 vjeç. Dhe maj foni djali im 20 vjeç me 5 gusht. Edhe nga për 6 vjet, 2 persona janë të vra, 2 janë të zhduk. Nga shteti shqiptar nuk kina mor as një loj fjale, as një loj përgjitje, as një arrestuar, as një dyshuar. Kalvari i këtyne pone fillon që atë dite që i në bën hasëm Ali Hoxhën. Nëna e 21 vjeçarit të zhdukur prej 10 ditësh kërkon drejtësi dhe hedh dyshime se policia e Burrelit është bërë palë me hasmin dhe krimin. Autoritetet shqiptare unë kërkoj që deri në tani ato nuk kanë bën asnjë lloj, asnjë hap para për të gjitha këto vrasje që janë bën. Edhe unë më shumë kam heshtur që djalin asnjëherë nuk kam dashur me fut në asnjë lloj konflikti, as me hasmin, as me asnjë tjetër në botë. Policia e Burrelit është pal me hasmin, është pal me pabesin.
Shko në 7 numër personave të arrestuar për sulmet me armë ndaj hotelit Voloreka në Pogradec, në pranga kanë rënë me ardë Berberi, Anterio, Kaloshi dhe Ervin Kalaja. Ata u arrestuan në Linz, të fshirë një garaj, ku ju gjetë dhe një sasi municioni luftarak. Sipas policisë, ata kishin qëllim të vrisnin djalin e pronarit hotelit. Janë arrestuar 3 personat që ishin në kërkim për të shtunat me armëzjarri në hotelin Voloreka në Pogradec. Në vijim të operacionit të koduar Driloni, policia arrestoi me Art Berberin, Anterio Kaloshin dhe Ervin Kalaja. 3 personat u arrestuan teksa ishim fshehur në një garazh në zonën e Linzës në Tiranë, të përkrahur nga Ervin Kalaja që ju kishte mundësuar kushte dhe mjete për jetesë. Gjatë kontrollit të ushtruar në këtë ambient, policia sekuestroi 4 armëzjarri tip pistolet, një armë gjuetie, një thik dhe një sasi municioni luftarak. Shkon 7 numri të ndaluarve në kuadrat e këtij operacioni. Kapët e vjetë në pranga, organizatori tjetër i ngjarjes ndodhur në Dushemisht, ekzekutori i saj dhe një bashkëpunëtor i tyre. Me Ardi Beberi, 34 vjeç, banues të Pogradec, person në precedent të theksuar kriminal në fushën e krimeve kundër jetës dhe pronës. Anterio Kaloshi, 29 vjeç, banues në Lushnjë, person në precedent të theksuar kriminal në fushën e krimeve kundër jetës dhe pronës. Ervin Kalaja, 40 vjeç, banues në Tiranë, i dënuar më parë për vepra penale rëmbajtje pa leje. Ekzekutori ngjarjes, person me rrezikshmëri të lartë shoqërore, i shpallën në vendim për rastin e 2 personave dhe pagosjen e 2 tjerëve në Lushnjë, si dhe përvjedhje në dhunë të një automjeti në Korç. 7 persona të cilët kanë rënë në pranga nga policia janë autor të dyshuar të sulmeve me armë në hotelin Voloreka në Pogradec. Ngjarjet ndodhura më 1-8 gusht. Sipas policisë, me Art Berberi në bashkëpunim me Ilir Berberin, të dy në rolin e organizatorëve, si dhe Anterio Kaloshi në rolin e ekzekutorit, dyshohet se kanë tentuar të vrasin me armëzjarri djalin e pronarit të hotelit Jetmir Muçllari, ku si pasojë të shtunave u dëmtua godina hoteli dhe 7 automjete të parkuara. Por kjo ngjarje zbardhi dhe një tjetër më të hershme. Policia njoftoi se një prej të arrestuarve, Anterio Kaloshi, ishte shpallur në kërkim me vendim gjykatës si bashkautori dyshuar së bashku me Orges Bilbilin për vrasin e Zamir Latifit dhe Jurgen Hoxhës në Lushnjë të vitit 2017. Plagosje se Marius Gjepetgjiut, pronari lokalit ku ndodheshin 2 viktimat, si dhe një kalimtari. Anterio Kaloshi ishte gjithashtu njeriu që strehoj në zonën e Gjamlikut në Tiran, mikun e ti Orges Bilbili, i arrestuar si dyshuar për një sërngjarje të rënda në Lushnje. Në raportin e fundit, indeksit Bazelit për pastrimin e parave, Shqipria renditet si një ndër vendet me riskun më të lartë të pastrimit parave në Europë. Nga 141 shtete në botë, vendi ynë është një nga 50 vendet me riskun më të lartë. Për të dalë në këtë renditje, raporti ka analizuar disa elemente si kuadri ligjor, korrupsioni dhe rishfet. Shqipria mbetet një nga vendet me riskun më të lartë të pastrimit të parave në Europë. Në raportin e publikuar nga Instituti i Bazelit, indeksi i vitit 2020, Shqipria renditet në 50 shtete më të rrezikuara për të pastruar para dhe e fundit në rajon. Për të arritur në këtë renditje, janë vlerësuar disa faktorë: rishfeti dhe korrupsioni, transparenca financiare dhe standardet, transparenca publike dhe përgjegjësia, cilësia e kuadrit ligjor për parandalimin e pastrimit të parave, si dhe rreziqet juridike dhe politike. Për fenomenin e pastrimit të parave, Instituti i Bazelit ka marrë në studim 141 shtete, ku Shqipëria ka vlerësimin më negativ nga të gjithë vendet e rajonit. Sipas raportit, Maqedonia renditet tek vendet me riskun e ulët të pastrimit të parave dhe terrorizmit me 3.98 pikë dhe në vendin e 117, Kroacia në vendin e 119 dhe Malizi në vendin e 126, e ndjekur nga Greqia në vendin e 127 dhe Slovenia në vendin e 133. Kjo renditje për Shqipërinë vjen në një kohë kur qeveria pritet të miratojë në shtator ligjin për amnistinë fiskale. Kjo nisë në ushty pas problemeve të ngritura nga shoqata e bankave dhe bizneset në vend, ndërsa u kërkua më shumë kohë për të diskutuar dhe për të marrë në konsiderat të gjitha mendimet e grupeve të interesit. Raportin e indeksit Bazelit për pastrimin e parave ka reaguar edhe Partia Demokratike. Ish deputetja Jurida Tabaku thotë se Shqipëria është vendi ideal për pastrimin e parave. Duke u referuar raportit të Bazelit, Tabaku shkruan se Shqipëria është 6 vende më keq. Për këtë renditje, Tabaku akuzon qeverinë shqiptare se përballë fakteve dhe analizave të miqve dhe partnerëve ndërkombëtar nuk ka hequr dorë nga përpjekjet për të miratuar në shtator ligjin për amnistinë fiskale dhe penale të parave të pista.
Tabaku shkruan se ndërsa institucionet e rëndësishme ndërkombëtare si Manival dhe raporti i Bazelit për pastrimin e parave raportojnë se Shqipëria është një vend me rrezik të lartë, nuk ka ende asnjë përpjekje sa do të vogël nga ana e qeverisë për të shmangur renditjen në listat e zeza ndërkombëtare.